Hetuesit janë shumë pranë identifikimit të autorëve që mes ditën e 30 janarit ekzekutuan ish policin Arben Bilali. Burime për Report Televizion bëjnë me dije se grupi hetimor ka zbuluar prova dhe gjurmë gishtash, të cilat pritet të sjellin edhe identifikimin e autorëve. Gjurmët e gishtave janë gjetur në automjetin tip Benz i cili u gjeti braktisur në mjull bathore dhe brenda së cilës u gjendën edhe maska dhe dy arma automatike. Ekspertët presin që nga analizat që do të kryen mbi shenjat e gishtave të gjendet identiteti i autorëve, por që ende nuk bëhen me dije emra konkret. Ish efektiv i komisariatit numër 2 në Tiranë dhe një herësh edhe ish pjesëtar i FNSH-s Arben Bilali u ekzekutua me 14 plumba mes ditën e 30 janarit pranë banesës së tij. Ngjarja dyshohet për motive hakmarrje pasi familja Bilalit ka qenë në konflikt me dy familje të tjera në kryeqytet, përplasje të cilat kanë prodhuar disa të vrarë.